Izveštaj generalnog revizora pokazuje da ovaj izveštaj nije pravilan, ne predstavlja istinit prikaz u svim materijalnim aspektima, počevši od bilansa stanja, izveštaj prihoda, celokupan izveštaj novčanog toka, izveštaj prijema radnika. Sve je ovo zbog velikih dugova bez potraživanja, gde su klijenti dugovali biznisima, a to se nikad nije platilo. Nuk kam asë një gjykim të një për to. Këtë raport është fiktiv, sepse s'mund të besot asë një shifë. Dhe dyta tek punësimi, si kur dhe në plotë rastet tjera që kënë pas, vazhdojnë punësimi pa konkurs, një mosë që ka marrë auditorë gjenë që jenë punësu disa persona, pa konkurs tjetra, kur është bo, gjoja një konkurs, nuk janë plëcu kursit elementare që kërkohen konkurs për konsimin e personave. Kemi probleme në 2-3 vene që thome pasyre financore, e së përket pasyre, së përket gjenës kompanis, nëse vërë në vazhdua, po. Na kemi marrë me një gjendje shumë shtirë kompanin, dhe ma vitin 2016 kompanija ka qenë me një humbje shumë të madhe dhe madhe, edhe të ditë dhe krizën që ka egzistu në Feronikë, dhe dini dhe mirë që veria ka posë problem, prej shkurtit dherën të Feronikë dhe nuk ka importu, e Feronikë dhe është dhe baza kryesore e transportit mundit për një, dhe ma na kemi 95% të transportimit mundit dhe kemi me Feronikë dhe, kështu që aja pasë qëru në vitin 2016 në humbje që kemi posë. Përveç kësaj kanë egzistu dhe kriza tjera, kriza ekonomike në Greqi që e kondë me thonë, ka pasë problem madhë, në ka shkuptu problem me transportimin e madha si kompani, pasaj hapi atë sërodës për Shqipni, dhe ma ka pasë shumë ndikim madhë të vëne, sepse kretë transportin madhët ka pëllu të bërë me autobot, ose me makineri tjetër, me kamion. Problem tjetër, problemi me madhë është me veri, dhe ma, që është në altër, pe vitit 2008, dhe ma nuk ka pasë transportin madha me veri,